Jam filikat pa të dashur, dua dikë që të më udhëheq. Dea Michelle, pas daljes nga Big Brother VIP, disa nga banorët s'kan më komunikim me njëri tjetrin, e me sa duket kjo ndodhi dhe me Dea Michelle. Ish finalistja Big Brother VIP 2 ishte eftuar një emision ku ka folur për eksperiencën e saj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, si dhe për jetën e saj private. E pyetur çfarë ka ndryshuar tek ajo, kjo eksperiencë, jam pjekur, kam qenë pak më e papjekur, ka thënë Dea Michelle. Është bukur jeta kur je papjekur, kur mendon shumë vepron ashtu si të vjen. Ishte shumë sfiduese si eksperiencë. Pyetja, a është në lidhje Dea Michelle? Do doja shumë të kisha një të dashur, por jam fillikat dhe qesh. Dua një mashkull që t'jep siguri. Në jetën time të përditshme, unë, dua të kem kontrol mbi çdo gjë dhe dua që kur të jem me partnerin tim, të jem e qetë dhe të jetë ai që udhëheq. Me cilët prej banorëve të Big Brother VIP ka ruajtur Dea Michelle kontakte dhe shoqëri pas përfundimit të kësaj eksperiencë? Më keni parë mjaftueshëm me Jorin e Kristin, me Olton flas në telefon shpesh, por akoma nuk jemi takuar, ka thënë Dea Michelle.